është momente ma interesant tashtë, se duhet me shpal fitusin e këtyne vëtreve, fitusin e darkës, edhe humsin e darkës. A, kërë të më pyti, da? Po. A e zedhem, për shembol, e përmendin një emër, për shembol, shkojna me bucin, kush është për fitus për bucin, edhe shkoj me ngritje dore, edhe shumë se cili prej kandidatve ka ma shumë vota për fitus, ato edhe e shpallëm. Edhe këthejm edhe për humsin e njërë. Unë kështë ka posë me sporti? Jo, po, i qojmë për shembol durë komplet, edhe vendosëm me ngritje dore. Për shembol, të parim, po e shpallim fitusin. Për bucin, sa vota shkoj? Qërë një durë të naltë, kështë është për bucin? Për bucin? Asun. Ba, bërë. Okej, po shpallim fitusin për santin, bro? As parlament të rejtë, as 5%. Për santin? Janë... Tre. Njojnë, njojnë. Okej, tre. Shkojna për Blerandë, bro? E, më falj, a veti Blerandë, a i ki edhe nëjtë tank lirë, po du mu konë ushtore jëtë? Se shumë njëri këmë... Do më tonë në humës jam, apo? Zero jam. Fitusi... Zero sa që janë e ka tre. Santi është fitusi. Santi. Fitusi është Santi. Fitusi është Santi. Kështu që a me i qitë për nëmërim për humësin, a... Po, kënë ma po. Ja, kënë humësin, dalota, përshë dora ishë. Një dy këtë për Blerandë, në? Humësa në kjojë. Ore, shëqërë që nësë për i publikët ke pjesë është për juve banorve. Se për ato e ditë, dëmë ato që... A në mësë nëzështë? Jo, veç për galëzështë, ato e ditë dëmë nëmërim. Po, më mirë, po më drejt. A kriton? Më drejt. Ishte kësia, ishte kësia. Ishte suksese treve. Suksese do të dhe sa shpirt vetë që kanë mos falni. Mos falni më fal. Faleminderit Stone Cast për Ferdinand edhe për Mashtuar. Faleminderit. Faleminderit. Bye bye. Faleminderit. Thank you.